Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është duke zhvilluar një takim me përfaqësuesit e biznesit fason në vendin tonë dhe ju ka prezantuar atyre planin ekonomik të kësaj force politike. Cilë, ju jepni rrogën, ju jepni bukën. Me këtë program fiton Shqipëria. Nuk fiton vetëm Partia Demokratike. Nuk fiton vetëm koalicioni i qeveritar. Fiton Shqipëria, do të fitoni ju. Do të fitojnë ato familje që mbani ju me bukë. Problemet që keni shtruar i kam gjitha përpara këtu. Përgjigjet që ju kemi dhënë me planin, i keni gjithë besoj të qarta. Angazhimi për bashkët është rruga për ta nxjerr industrinë tuaj nga kriza, pra për ta stabilizuar, për ta rimë këmbu. Me këtë plan, ne do të bëjmë mundur jo më të humbni vendin e punës, por të mbani forcën punëtore, të përmirësoni kushtet dhe pagesat e tyre, të rrisni fitimin tuaj, të shtoni forcën punëtore, diversifikoni prodhimin dhe ta kthejmë Shqipërinë prap lider sa i përket industrisë ri eksportimit apo fasonëve siç e njeh gjithë Shqipëria. Unë kam vënë re se një nga problematikat më të mëdha që ka biznesi. Kreu i PD tregoi të vetme rrugë që ka Shqipëria sipas tij në 25 prill. 7 vitesh të bashkëpunim, po e finalizojmë sot. Ju falenderoj për besimin që keni në programin tonë, në angazhimet e mia. Janë angazhimet të drejtë për drejta, kashi jush, kashi gjithë prodhuesve dhe sipërmarrjes shqiptare, kashi çdo shqiptari. Dhe jeni të sigurt që produkti final i këtyre angazhimeve është që gjithë shqiptarët do të fitojnë dhe Shqipëria do të fitojë. Ndërkohë përfaqësuesit e biznesit Fason i thanë kreu të PD se afro 15,000 punonjës janë larguar. Marrëdhënie pune dhe ndërkohë të rigjeneronit kontratat apo diversifikonit prodhimin. Nga pesha që ka sektori, ku po themi kemi qenë 70,000 punësuar dhe sot kemi ngelur në një 55,000. Do të thonë kemi një rënë prej 15,000 të punësuarish, unë do ta përmblidha në 4 element se çfarë kërkon sektori i fasonerisë sot. E para njërë, si çdo biznes tjetër në Shqipëri, ne kërkojmë rend siguri dhe për specifikën që ka sektori, ne duam të realizojmë kosto sa më të ulta prodhimi që t'jemi konkurent në tregun rajonal, në këtë lloj biznesi që kemi. E dyta, sigurisht, ne duhet t'jemi në ekspansion, tregjet reja. Dhe tjetra, punëtor. Dhe më thënë, për shkak të ikjeve masive nga vendi, ne vuajmë mungesën e punëtorëve. Të kualifikuar e kam fjalë.